Kena djelë të ri, janë do, që kanë vullnet me nejnë këtë vend. I kena djem të ri, tash djem të ri nuk janë mosha 25 deri në 35, 40, o moshë e mirë, për Zotin nuk na jep kush çikë. Shka Qa, lyp, nuk vjen po askush, veç ja? Po bleve shtëpinë Tiranë, Amerikë, edhe në Krumë me shku, ta japin vajzën. Edhe në Has. Këtu nuk vje kush. Do të thonë kanë mbet, i ki që tonë, u tham me binje dhe kena njerëz. Këtu i kena, edhe që në mesin tonë. Nuk të jep kush çik. Këtu jo. Tek të jesh që kjo rrugë, ne s'kena as takat burrë me bë vet. Që Me ai një kapak. automatikisht do martohet tjetri e do iki. Pra në këtë mënyrë automatikisht Nuk ka. zbrazet Jena vendi. që 4-5 vjet kërkojmë, shkojmë edhe janë familjet më të mira të më që i kanë djem sot pa martu këtu. Janë familje të mira, janë rahat, janë vetëm arsyeja se rruga është. Nuk na jep kush çik këtu ne. So i kem la duhet. Me na i marr, na i marrin, me na dhon nuk na jep kush. Për 6 kilometra. Për 6 kilometra Sa rrugë. që është nga Zoga? Kjo është Se deri në kryesoja, fund krejt është kjo rrugë, kjo krejt 19. pengesa që kjo rrugë. Krejt lidhen me këtë rrugë.